Policia rrugore e Durrësit bën me dije se ka shtuar masat me qëllim parandalimin e aksidenteve, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë javës që lan pas, rezultati i shtimit të këtyre kontrolleve, nga shërbimet e policisë rrugore janë arrestuar 6 drejtues mjetesh për veprën penale drejtimi i automjeteve në mënyrë të parregullt. Gjithashtu, janë pezulluar 30 leje drejtimi, nga të cilat 7 për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit dhe 23 për drejtim mjeti me shpejtësi tej normës së lejuar. Shërbimet e policisë rrugore kanë vendosur edhe 1248 masa administrative për shkeljet si më poshtë, 329 për parakalime të gabuara, 104 për përdorim të aparateve telefonike, 150 për mos përdorim të ripit të sigurimit, 7 për përdorim të pijeve alkoolike, 262 për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 33 për shpejtësim mbi normën e lejuar, 7 për mungesë të siguracionit të mjetit, 9 për mos vendosjen e kaskës mbrojtëse dhe 327 masa administrative për shkelje të rregullave të tjera të kodit rrugor.